Janë drejt përfundimit punimet për rikonstruksionin e trotuarëve në rrugën Europi e stilë Gosti Vishti. Një gjë e tillë është bërë me dije nga Ermal Zylfo, drejtori drejtorisë së shërbimeve publike Bashkia Kolonjë. Sipas tij, ndërhyrja në këtë rrugë konsiston edhe me sistemimin e hapësirave të gjelbra po dhe vendosjen e ndriçimit lehtë. Gjithashtu, Zylfo ka bërë me dije se kjo ndërhyrje ka qenë e nevojshme pasi këto trotuare kanë qenë të amortizuara. Sipas tij, fal këtij investimi të rëndësishëm në infrastrukturë do të lehtësohet dhe lëvizja e qytetarëve në atë lagje. Sipas Ermal Zylfos, drejtori të shërbimeve publike Kolonjë, është shprehur se për 4 ditë pritet të përfundojnë punimet për rikonstruksionin e trotuarëve dhe më pas do të vijohet me sistemimin e lulishtes dhe vendosjen e ndriçimit lehtë. Drejtoria e shërbimeve publike po punon me sektorin e ndërtimit në trotuarët rruga Gosti Vishtit. Dhe një 4 ditë kemi dhe mbarojmë gjithë pjesën e trotuarëve të dy krave, shumë nga amortizuar e prishur. I kemi prishur të gjitha, kemi vend të gjitha të reja. Tani me pjesën e ndriçimit rrugor, do vendosim shtylla të reja për para supermarketit që bëjmë vjetë trotuarët, në ndriçimin lehtë. Po, do kemi ndryrë me pjesën e njësive administrative, pjesët e shtyllave që kishim të amortizuar atë, i kemi sistemuar dhe kemi vend kokë ndriçimit të reja, linë të ndriçimit të re, dhe lamba të reja.